Me do të shkojmë Australinë e largët, skuadra e kangurëve arriti të kualifikohej për në fazën tjetër dhe unë pikërisht do të kem një lidhje me Australinë, me ish futbollistin e Kontares, por dhe luftëtarit që pati gjithashtu dhe një karrierë në shtetin Helen, me Arjan Xhumbën. Arjan, të përshëndes dhe mirë se vjen në 24 në Botror. Mirë se vjen, përshëndetje nga Australia, nga Melbourne. Arjan, dua ta nis me Australinë. Si është konsideruar ky kualifikim i skuadrës në fazën e 1/8-ave, e prisnin vendasit në atë grup, le të themi, disi të vështirë? Jo, këtu nuk e prisnin, këtu futbolli dhe çdo sport është fest, nuk është me fjalë kaq, janë kaq të interesuar. E kanë vënë këtu në Melbourne, kanë qenë dhe nëse i bie 2 e mëngjesit deshja që u bë aty në Katar, kishin vënë televizor të madh aty në qendër dhe ishin shukta rinia që po shikonin ndeshjen. Me sa, pse kam shumë fëmijë që bëjë stërvitje këtu, janë gjithë fëmijë, asnjë nuk priste që të kualifikojë Australia, vetëm ndojnë të loni futbol. Edhe unë nuk e prisja. Si... Arjan, era e fundit që Australia është kualifikuar për në fazën e 1/8-ave ka qenë në vitin 2006, ku është përballur me Italinë atë ndeshje polemizuese dhe mbas kaq shumë vitesh arrin të kualifikohet ndoshta në një grup surpriz, le të themi, si ai mes Francës dhe Danimarkës. Shiko, mendimi im këtu australianët janë nuk kanë si që kemi një aty për në Evropë, së në Balkan, në Shqipëri, ka vletë rrumë për Greqia, dhe këtë nuk kanë kaj shumë ankët, si thonë dhe, nuk futën në fush, fituan, humë, s'kam problem, me i fjallë, se futbolit këtu nuk është i pari fare, futbolit këtu është i treti, katërti, me i fjallë, ta kanë tenis, kanë kriket, kanë futbolin e tyre, se i thonë shoka futbolit, pasaj futbolin, tamam, shokën e kanë të tretë, katër në listë. A e kuptoj. Arjan, me unë mendoj lozin hapur, lozin futbol, me i di se me Danimarkën nuk më pëlqeu ndeshja. Me gjitha të arritën të fitonin, a? Po, po, dhe ajo pëjtë në fund fare, ajo një rezultati, rezultati kapet. Zdo që harohet, rezultati mbajet mëndë. Arjan, keni, jeni një nga lojtarët me më shumë eksperiencë me fanelën kuqe zi me kombëtarën shqiptare, ende Shqipëria nuk është afruar me një, po theme, një fazë finale të një botërori. Gjatë këtij sezoni, luftuam deri në fund me Polonin, por nuk arritëm gjithsesi të kualifikoheshim në play-off. Ti si e shikon këtë grup kuqe zi aktualisht, këtë skuadër? A mund ne të ndërrojmë në të ardhme ndoshta një kualifikim në një kupë bote, ndoshta edhe në SBA dhe në Meksik pas 4 vitesh kur do të jetë numri më i madh i skuadrave, do të jenë mundësitë më të mëdha. Shiko, po të shikoni gjithë ekipet janë kualifikuar evropianët, janë ekipet që kanë kampionat të mira, janë ekipet që kanë lek, janë ekipet që kanë popullsi, ne jemi vetëm 2 milion. Mirë, këtu duhet të kundërshtoj pak, sepse Kroacia 2 milion e gjysmë banorë është, do me thënë... Mirë, gjithësi e ka futbolin më të zhvilluar se ne. Shiko, ne jemi vetëm shqiptarë, se u jam dhe këtu në Australi, po të shikoj shemrat e australezve, janë 4 australezë internacional, janë dhe gjithë janë serbë, janë kroatë, janë nga çdo vend, kurse ne në Shqipëri jemi vetëm shqiptarë. Nuk kemi me i fjalë të huaj si që kanë, edhe nga ekipot të shikoj shtë edhe basketbolin, çdo gjë kanë në të gjitha popullsitë. Pastaj Kroacia ka qenë mosaroni, ka qenë Jugosllavia e madhe. Kanë pasë kufin të hapur, kanë pasë ekipet të tjera, kanë pasë shumë shpërblime nga ne, nga Shqipëria. Ne kemi qenë vendi vogël, vendi mbyllur, me gjitha të shumë mirë, po erën e Evropian dhe po luajmë shumë mirë, ato që duhet me ekipi shqiptarës vetëm rezultatet, nuk kemi rezultatet që duhet, se futbol po luajmë, se Australia nuk luajmë futbol me mina Shqipëria, si që shofunë. E se nuk e kemi patur dhe një përpallje që themi që luajnë më mirë se ne, apo luajnë më kej se ne. Duhet kemi një përpallje në fush për të parë nivelin e të dyja skuadrave. Gjithsesi, Australia ka treguar pa diskutim një formë të mirë, arriti të shënojë para ndaj Francës, arriti të fitojë përballë Tunizisë dhe arriti të mposhtë edhe Danimarkën, dy skuadrat konkurente për vendin e dytë në grupin e saj. Arjan, ndalemi pak tek ekipet e tjera. Si e ke parë këtë botëror në optikën tënde? Ka shkuar çdo gjë në
mënyrë perfekte deri në këtë moment apo ka patur edhe surpriza sipas teje? Sigur, e vërteta është që nuk më pëlqen ky botëror, në fjalë nuk më pëlqen siç kam parë botërorët e tjera. E para gjithat edhe që dua të them unë mi fjalë lutë se po shoj vetëm botëror në Shqipëri, do shoj se unë jam shqiptar, nuk kam ashtu për asnjë kombëtare, nuk e tifoz në asnjë nga këto skuadra. Me fjalë, nuk më pëlqen futbolli që luhet. Me sa mbaroj këto Messi ka mbaruar me fjalë siç po se shoh unë Ronaldo, nuk po futbolli ka vajtë fiziku, ka vajtë. Ja këto shtetet që ju thash që kanë për shumë Anglia, që Anglia s'se ka futbolistë të mirë, po ka futbolistë, ka kampionat të mirë. Me fjalë, gjithë futbolistët, gjithë lekët, gjithë forca, gjithë se dhe në Shqipëri, po të kishte një ekip të blende futbolistë, do lojë futbolit, do luajë futbolit shumë i bukur, me futbolistë të huaj, me futbolistë të vendit, se çdo gjë ju e dini shumë mirë, lekët e bëjnë çdo gjë, apo jo? Pa diskutim. Edhe se ekonomia është çdo gjë. Për shembull, këto Franca, pse Franca mirë? Pse vete për shumë mirë Spanja? Pse vete mirë Anglia? Shikon shtetet janë... Mirë, to kanë qenë gjithmonë super fuqie dhe në kohën që nuk ka qenë një shumë e madhe lekësh në qarkullim, Gjermania, Spanja, Brazili, Franca. Ja mund të shikoni ekipet kanë qenë shumë mirë. Shikoni ku është Rumania, ku është Bulgaria? Ku është Italia? Italia, shikoj Italia është me fjalë është Italia nuk është nuk pa Italinë, mendimi im nuk ka botëror. Edhe Greqia nuk ka qenë pjesë kësaj Kupe Bote apo Turqia që kanë patur lojtar dhe skuadra të cilat kanë shkuar deri në gjysmëfinalet të Kupës Botës. Kanë qenë problemet, kanë qenë këto për dy vjet e fundit, kanë pas probleme me Covid, me të gjitha ato janë futur në futboll, janë futur në ekonomi, çdo gjë. Arjan, kush e fiton Kupën e Botës sipas teje? Kush do jetë finalja? Shiko, mua në gjithë ekipet më pëlqeu Kroacia, më pëlqeu. Kroacia. E luan futboll të bukur të hapur. Mendon se do të shkojë prapë në finale për të përsëritur atë të para 4 viteve? Nuk e di se i shikoj futbolli, ndaj është futbolli i bukur, me fjalë. Po të shikoni basketboll, voleybol ose atletikën me 100 metra, dihet që në basketboll ekipi mirë fiton, në voleybol ekipi mirë fiton. Në këto garat me 100 metra, në këto që kemi Kristin Bolt, të çajën kush kanë të mirë fitonin. Në tenis prap kush është i mirë, si dhe kush fitonin. Në futbollin ndaj është i bukur. Se nuk fiton gjithmonë i miri. Në futboll një gabim, dy gabime dhe e pam vetë tani Argentinën me Afrikën, me Arabinë Saudite, Gjermaninë me Japoninë. Ne fjalë kemi parë në futbollin ndaj është i bukur dhe shikojnë shumë veta, se nuk dihet deri në minutën 90 çfarë do bëhet. Është e vërtetë, është e vërtetë. Arjan, unë të falenderoj që ishe në studion e 24 në Botror.